Ky është ta që ndoni nga fshati Djela si bashkisë së Pustecit. Së bashku me bashkëshorten të ardhurat e vetme kanë pensionet e vogla që përfitojnë si ish kooperativist. Si dhe ato pak të ardhurat që sigurojnë nga kjo tokë që kanë në pronësi, të cilët e mbjellin me kulturat të ndryshme bujqësore. Tokë të cilën e punojnë me parmen druri si në mesjet, parmen të cilën e treqin dy gomer. I moshuar na tregon se nuk kanë të ardhurat për të përballuar shpenzimet që duhen për të punuar tokën me mjete bujqësore. Madja i na tregon se këtë parment e ka prej gati 60 vitesh. Sa vjetër është kjo parmenda? Jo, rreth 50-60 vjet. Po kështu e punoni tokën gjithmonë? Kështu s'ka traktor as gjë, s'ka mëse të punon. Po pse? Po se s'ka kush ku ti blejmë. Duhen para tamash. Po kështu me këto kafsh me parment prej drurit? E për s'ka tjetër. Kryetari Bashkisë Pustec, Pali Kolevski e pranon gjendjen e tent ekonomike të banorve të fshatrave të kësaj bashkie, por shton se punimi i tokës me kafsh vjen edhe për shkak të ndarjes së tokës në sipërfaqe të vogla, çka nuk e lejon punimin e këtyre sipërfaqeve me makineri bujqësore. Janë disa arsye, të cilët unë mendoj që e shtyllin drejt kësaj. E para ajo që tha, do pa mundësia ose mendojnë duke punuar vetëm shfrytëzojnë krahun e tyre, edhe me fitojnë më shumë. E dyta, edhe mënyra e ndarjes së tokës në bashkinë tonë. E ligjit 7501 ka qenë me në ngastra shumë të vogla, se në shumicën e rasteve është pa mundur për të futur makineri, edhe ata mundohen që të punojnë me kafsh. Bashkia Pustec përbëhet nga 9 fshatra dhe pjesa më e madhe banorve i punojnë tokat e tyre me kafsh pune dhe jo makineri, pasi nuk përballojnë shpenzimet.